Si mund t'i dalloj Po, robën mastruesat? dallohet domethënë te pjesa që sepse ai që del për mashtrim del me shumë përfitim. Edhe ai dallohet domethënë që po të kërkon lek. Dikush që don të bëjë një diçka, për shembull, ta jep një diçka falas ose ta jep një këshill, ta jep një diçka edhe të thotë që shiko, është kjo një herë, pastaj nëse don e paguan ose jo, nëse don nuk të imponohet, si thosh. Ka biznese për shembull në Instagram ai del dhe do të shesi, nuk don që të krijoj një klientel ose të krijoj një komunitet diçka kështu, po vetëm don të shesi, vetëm don lek, vetëm don. Po jo, nuk është ajo. Duhet që ti si fillim të japësh diçka atit, ai pastaj të thot, "Oh, do blej këtë, oh, shishka këtë gjë, do ta blej, do ta shikoj, do ta ashtu." Mu vet personalisht më kanë thënë shumë persona lekë të gjë mos e bë, lekë se s'ja vlen në burg. Ama ledhe ama tallesh ti për shembull te kjo. Jo, unë e kam bërë dhe kur e kam dalë kam thënë, e bëra, kështu që ja vlen, domethënë që pse jo ta provosh. Edhe nëse humbet 2-3 lekë nuk është fare problem. Pse jo? Sepse ku dihet, mund të jetë diçka që ecën. Nuk po them që të investosh me mijëra miliona lekë aty, po diçka që ti e shikon që përballon edhe nuk të vret, provoje, nuk është